Fillimi i shirave reflekton një nga problemet më të hershme të qytetit bregdetar, siç janë përmbytjet. Gjithsinë e sotëm, rishit e dëndura të shiut gjatë natës kanë bërë që disa akse rrugore të Durrësit të zgjohen të mbushura me ujë. Situata e përmbytjeve është e përvitshme, bllokimi i rrugëve të cilat bëhen të pakalueshme dhe sillin kaos janë të pranishme çdo dimër. Kalimtarë që hasin vështirësi në kalimin e rrugës nga njëri krah në tjetrin, automjete që bllokohen në trafik, i ndesh në rrugën pranë kryqëzimit të stadiumit. Kjo zonë mund të konsiderohet si një nga zonat më problematike për shkak se niveli i ujit mund të arrijë deri në gjysmë metri. Llokimi i kanalizimeve dhe pusetave janë ndër shkaqet kryesore që e çojnë në përkeqësim situatën. Situatës alarmante të përmbytjeve janë dedikuar më mira kronika televizive nga televizioni jon. Por, pavarësisht kësaj, situata vazhdon të jetë e njëjtë. Edhe pse është një nga problemet më të mëdha të qytetit, autoritetet vendore e kanë lënë tërësisht jashtë vëmendjes këtë fenomen, i cili bllokon aktivitetin ditor të çdo qytetari dorsak. Askush nuk përpiqet të përmirësojë sado pak gjendjen e degraduar të rrugëve që vërshojnë nga uji gjatë dimrit.